E fillojmë këtë meditim duke gjetur një vend si dhe një pozitë ku mund të relaksohemi tërësisht. Pra kjo është një meditim transcendental për të dërguar në një gjendje të mrekullueshme emocionale. Atëherë ju ftoj në këtë moment që të merrni nga dalë frymë thellë. Dhe nga dalë lirojni frymarrjen tuaj. Tani edhe një herë merrni nga dalë frymë thellë. Dhe nga dalë lirojni frymarrjen tuaj. Pra gjatë këti meditimi, ne do të përdorim këtë teknik të frymarrjes për të na dërguar në një gjendje shpirtërore dhe relaksuese për te yjeve. Pra derisa ne po marrim frymën nga dalë dhe po lirojm frymarrjen nga dalë, ne po arrim lartë me lartë pemëve, duke shkuar për te i gravitetit, ku po arrim edhe për te i reve, vazhdimisht duke marrë frymarrjet të thella dhe të ngadalshme. Dhe tani në këtë moment, ti nuk je rrethuar nga ndonjë gjëme. Në këtë vend tani më është sprazët, është qetë, si dhe është plotësisht errësirë. Po ku edhe po mbizetron një ndjenjë paqes. Pra që mendja juaj mund të shë dhe të imaginoj, ju jeni shumë largë qëtësimeve, largë problemeve, ti e shumë largë prej tyre tani. A tu nuk e dinë se ti ku po gjendesh, po dhe ti nuk po mrekosesh me për to. Sepse ti je rrethuar prej yjeve, të cilat gjendën këtu prej biliona viteve. Ato të kanë parë kur ke arritur, dhe ato e dinë se kur do të kthehesh. Vazhdo të marrësh frymë nga dalë dhe thellë, duke shijuar këtë vend të qetë. Vazhdo të shijosh këtë hapësirë të qetë, lejo mendin tuaj që të relaksohet. Ti e lartë nga çdo gjë që të shqetëson, nga çdo gjë që të mërzit,
nga gjë që të pëngon, nga gjë që të kërkon ty. Pra një thjesht nuk do të fokusohemi nga asë një nga tu. Një thjesht do të shijojmë këtë vend të paqes. Ku edhe çdo pjesë e trupit tuaj do të shijoj këtë lehtësi trupore. Është po sikur të ndotaje, apo sikur të ishe mbi ri, duke fluturuar. Pra lejo që trupi juaj të relaksohet plotësisht. Dhe tani në këtë moment, ju do të përcaktoni një emër të ri, në bazë të disa karakteristikave që unë do i përmendi. Pra emri më mirë që ju përshtatet juve, do të jetë edhe juaj gjatë këtij meditimi. Atëherë fillojmë. Ti je një dhurues. Ti bën të tjerët të lumtur. Ata të konsiderojnë ty të sjellshëm, se dhe dashamirës. Ti je gjithmonë mbështetës dhe i përkrahët të tjerët. Emri i yt i ri është Besim. Personi numër 2. Ti je një lider i lindur nga natyra. Dhe gjithmonë je në krye. Ti mund të shohësh gjithçka nga këndvështrimi juaj. Sesi gjithçka mund të funksionojë në mënyrë më efektive. Emri juaj është vlerë. Përshkrimi i tretë. Ti je një përkrahës. Ti je pjesë e familjes. Ti vazhdon drejt rrugës tënde dhe nuk ndalesh asnjëherë. Ti je shumë suportiv apo mbështetës dhe i besueshëm. Emri juaj i ri është Unë jam. Personi tjetër. Fjala juaj është lidhja juaj. Të tjerët kanë besim tek ti. Dhe e dinë se mund të japin fjallën ty. Sepse ndihen sigur tek ti. Atë që thuani e keni seriozisht. Dhe atë që thuani e mendoni me të vërtet. Emri juaj është i zëbëris.
Atëherë, ju mund të vendosni për njërin nga emrat që i përmenda tani. Nëse njërin nga emrat nuk i përshtatet juve, atëherë, emri juaj i ri është paqe. Pra dhe një herë me një frymë nga dalë dhe thellë. Dhe e lironi nga dalë frymarjen. Pra tani në këtë moment të qitë të relaksueshëm, si dhe larë nga çdo gjë, unë tëftoj që të përmendesh emrin tuaj. Vazhdoni të merë një frymë. Ju mund të thuani emrin tuaj edhe një herë. Unë njëftoj juve që të fokusoni tani vetëm në frymarrjen tuaj. Fokusoni po ashtu në emrin tuaj, së bashku me trupin tuaj. Në momentin që dëgjoni këtë tingull, ju thuani emrin tuaj. Fokusoni në frymarrjen tuaj. Lejoni që gjithçka të kalojë. Dhe mos i kushtoni rëndësi mendimeve tuaj. Gjithçka është në harmoni. Gjithçka është qetë. Gjithçka është në paqe. Atëherë nëse dëshironi, ju mund të vazhdoni këtë meditim ende në qetësi. Gjithmonë duke fokusuar në prezencën tuaj. Unë po i lë këtu, së bashku me tingujt qetësues në vazhdim.